Parashikimi i letrave tarot për datën 9 shkurt. Dashi, një problem i vogël shëndetësor mund të prish planet tuaja për ditën. Luani sipas rregullave pasi bëria ndonjë gjëje të fshehtë mund të çojë në dhe të lashët sakt. Do të jetë një ditë e mirë për të ringjallur kontaktet dhe marrëdhëniet e vjetra. Demi, njerëzit që vuajnë nga hipertensioni mund të kenë nevojë të kujdesen për shëndetin e tyre gjatë udhëtimeve. Mund të ndjeni mungesën e një të dashurin në jetën tuaj sot. Entuziasmi dhe natyra juaj krijuese do t'ju çojë në një ditë tjetër shpërblyese. Binjakët Rrethanat e pashmangshme mund të rezultojnë në shqetësim dhe ankth, por duhet të përpiqeni të qëndroni të qetë. Sot mund të grindeni me bashkëshortin tuaj për çështje që lidhen me parat. Gaforia, përfshihuni në aktivitete që ju jo ndihmojnë të qëndroni të qetë. Gjendja juaj financiare do të jetë e mirë. Së bashku me këtë ju mund të shpëtoni nga borxhet e vazhdueshme. Do të kaloni një kohë të gëzushme me familjen dhe miqt, mos sërihni vëmendjen e tepërt në jetën tuaj të dashurisë. Luani, përpjekjet tuaja për të kursyer para mund të dështojnë sot. Megjithatë, nuk duhet të shqetësoheni për këtë pasi situata do të përmirësohet së shpejti. Kjo do të jetë një ditë e mirë për të rikthyer kontaktet dhe marrëdhëniet e vjetra. Virgjëresha, sot nëse jep një këshilla atë të hapur për të marrë ato gjithashtu. Në jetën romantike do të jeni me humor dhe do të angacmoni partneren. Planet tuaja mund të prishen për shkak të një vizite të papritur në shtëpin tuaj. uaj. Peshorja, Sot do të keni pak kohë të lirë në duar dhe duhet ta shfrytëzoni për të çlodhur ose për të medituar. Kjo do t'ju ndihmojë të qëndroni të qetë pas ditëve të tensionuara. Fokusi juaj në punën tuaj do të jetë i saktë, gjë që mund t'ju bëjë përshtypje shefit tuaj. Akrepi, Miqë do t'ju mbështesin për bërë një kujdes nga ato që thoni. Sot mund të shpenzo një pjesër më të madhe të kohës për gjyra që nuk janë të nevojshme apo të rëndësishme. Gjumi të e përt mund t'ju bëjtë të ndjeni pa energji. Shigjetari Ka i gjasa të keni një përmjërsim në financat tuaja. Mund të keni probleme në shtëpi nëse nuk kaloni kohë me familjarët. Rajet e zemrës të do të jenë të sinkronizuara me atët të partnerit të Bricjapi kjo do të jetë një ditë kur do të jeni në gjëndje të relaksoheni. Mos bëni gjukimet të shpita për njërzit e tjerë dhe motivet e tyre. Ata mund të jenë në në presion dhe mund të kene nevoj për dhe mshurin dhe mirë kuptimin të uaj. Jeta juaj e dashuris do të ju sjellë diçka vërtet të mrekulluash me sot. Ujori Gjëndja ju e gëzuar shpirtërore të rore, do të jetë ajo që farë dëshironi dhe do t'jë mbaj në humor pozitiv. Sot me ndime në një miku të ngush, disa biznesmen ka i gjasa të kenë përfitime monetare. Me këto para mund të ka përceni shumë nga problemet tuaja. uaja. Pishqit Do të jetë një ditë shumë e mirë nga pikpamja shëndetësore. Çështjet profesionale mund të kërkojnë vëmendjen tuaj të menjëhershme. Sytë tu do të ndriçojnë dhe zemra do t'ju rrah takoni personin ëndrave tuaja sot.